Një dit pas hapjes së dritës jeshile nga Këshilli i Ministrave, Kryeministra e Italisë Giorgia Meloni mbrojtë marrëveshjen e nënshkruar me Shqipërinë për pritjen e migrantëve në vendin tonë. Ajo cilësoi marrëveshjen si inovatore dhe të domosdoshme dhe sipas saj e majta italiane kundërshton pasi shpresonin një dështim të qeverisë. Kjo e fundit sipas Meloni doja dalë të zgjidhë situatën emergjente të emigrantëve të krijuar prej kohësh në Itali. Meloni shkoi më tej duke shpjeguar se marrëveshja në fjalë mund të kthehet në një precedent që mund të zbatohet në shumë vende, duke respektuar plotësisht të drejtën ndërkombëtare. Mbledhja e Këshillit të Ministrave përfundoi pas rreth një ore gjysmë, duke i dhënë dritën jeshile projekt ligjit për ratifikimin e protokollit ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Italiane për forcimin e bashkëpunimit për çështjet e migracionit, nënshkruar në Rom më 6 nëntor të këtij viti. Në dy qendrat për emigrantët që do të ndërtohen në Shqipëri, mund të merren vetëm personat e hipur në mjetet e autoriteteve italiane jashtë ujrave territoriale të Republikës Italisë apo vendeve të tjera anëtare të Bashkimit Evropian, edhe në vijim të operacioneve të shpëtimit, kështu thuhet ndër të tjera në projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes. Ndërkohë në Shqipëri, Partia Demokratike drejtuar nga Lulzim Basha e ka dërguar këtë të mërkurë në gjykatën kushtetuese marrëveshjen për emigrantët mes Shqipërisë dhe Italisë. Kjo parti kërkon nga gjykata deklarimin e papajtueshëm me kushtetutën të këtij protokolli, ndalimin si dhe pezullimin e procedurave për ratifikimin nga Kuvendi i Shqipërisë.